Shumë. U tut se, Ekstrem. Edhe unë jam tut vëlla. Qëre, Alba, Tutimi ka qenë- apo folmi tash një neutral. Alba e ka qu knockout. Me spjegimin e situacionit. Edhe këta, edhe... Ajo dolë që vishtë i ki, ha, ha, hi, e, Dolce dashnia. Dashnia, dolce dashnia, edhe, po, bukuria pështoj. O, sa bukur ka Kosova. Bukuria të nimon të na dikon, se ama se ne na duhet edhe me scena tjera. Falni, tregoj unë nëse jam këtu ose jeni, tash nuk e dim na, nëse që ndodhë. Unë më qenë smute më largu, a kupton? Po, Po, ose në rast familjar, ose tash ndoshta. Këtë moment, mas një ore, unë po ta them diçka, mas 3 jave, kreq kjo grupi që është këtu, edhe kjo grupi jonë ka mush për ta. A dhonja mi bidë. 3 javë. A do kry? Po, se Lon Dritja ka kuptu një sen. Dhe i thash, e ka Unë Lon po ta Dritja ka tregoj kuptu që- se... Erdhë më tha, e di çka ke dashur më thonë, tash brut. Unë e qëre, unë muj me ta parashiku lojën. Mena vetë që unë kam informata. Unë muj me t'i dhomë, me mos me t'i dhomë indirekt, muj me shfrytzu qysh kam qef, po prapë se prapë me rrajnë publikin nuk muj. Nuk muj. Se unë e dal keq. Tash ti merre qysh dush. Londri ka As dhënë... ti mu vesh ku mbreti. Aja ka kuptu këtë gjë. Londri ja ka dhënë, ja ka bo më smram të gropën vetës. Ama në fund të fundit, që të katër prime, Kujdes mikrofonin. Tash kur gjë. që katër prime janë që ata nuk po marrin vëmendje më. Nëse dje dolën dytë më të performu, Ku dolën be? Eliona dhe Po leve ti çfarë? Klodi. Që Klodi, jo. e, Londri. Kanë alo pika prej javës mujnë e parë, po si mas... Pa e kuptut, jënë konë një tre. Thonë, aleator. Ti konë, ti... Nuk konë grupi i treve, grupi i treve. Në qatë grupe treve, thonë, tret nuk e din kush u konë përpara. Eliona, une, a ky Qartë, Londrimi. Londrim. E në pjesën tjetër të pa preferuar, se si, do më thonë me konë edhe të pa preferuar. Nuk mund me ditë a u konë, Tre më të pa votuar. a u konë Labi, a u konë, kush u konë? Jo në është alo konë të grupa tretë. Nuk e Po di. që të problemi, a se unë e kom kuptu këtë ndryshe. Se në thanë, grupi i pa preferuar, grupi i preferuar. A e ta Që gjashtë dahet veta, në tre, s'po di. Gjashtë veta. Po. 3-3. Ti shikon 5 veta, si shifër, atëherë i shbon aleator, do më thonë, si mirët vesh. Po, kur i kanë do, do më thonë, 2 në 3 në 3, u bo 2 grupe. Qysh e kom kuptu unë, tash të mujmë kitë tjetër sen më thonë. Jo, dhe që ashtu është. Ti shikon 5, nuk ishin do, do më thonë, 3-2, e di kuptu? Ja. Qëre, unë që e kuptova, dje janë driu do njerë shumë. Po. Po bëre, edhe unë e këtë. Edhe ka qenë situatë më dridh. Po. Folim ka del shpirti. Pse do tush? Se u ndeshën nata e eliminimit edhe nata e zarfit zi. A me thonë, kush del, ekstra edhe një dalje. Do të thonë, unë Pre gabimeve që janë bo mrenda. unë e Prandaj bëri ka Alba edhe një herë, dy herë. Ka qenë shqetësuese, ka Jo, qenë Edhe kjo edhe frustruese. dy herë, edhe kjo do që. Ka qenë frustruese se kur thojsha une, se duhet me dit një sen njeri, nuk o veç me bo galla, mërla, urla, urla, hajde une po kapna, si do ti tjetë, veç t'jem aktiv, po jo se ja bën vetit. E qysh e bën ti me fjollën për shumë? Ti Unë që? me dy llafe u mora vesh. Kur? Që që tash për jashtë? Edhe? Qka? S'ka të unë arla, urla, arla, urla. Dy llafe, tak, tak. End of story. Unë e fjollën si kam marrë fijon e pihiki. Ajo po ko qenë me hinë Jo, po ti debatën. s'bon me ikë, që ti. Pa jo, po vetëm mos e Nevoja është. Jo pihiki. Po s'po du me hibe me ta? Ti Ajo mos e është ofendo, tjetër edhe Po. edhe graje sa dush, nervozoje sa dush. Me qitë për vetit. Sa një maj kallash me o me Ja qitë. jep shpjegimin pse, se pse ke thonë një detaj, një sen. Sa një maj edhe kallash me o rregull je. fjonën me qitë pi Edhe vetës. nuk e vazhdoj më. Ja. Qa Me ka dy vazhdu? poteza qas pi vetës. Qa ke me vazhdu? Kur ta japi unë arsyen? Amo fjolla me këshyr drejt. Tak, Me këshyr këtë shpirtnisht e ka zemrën e mirë, po Shumë mirë. ta se ka kontroll. Ky, Shumë, fjolla është ky e shumë ka e mirë. komplet, trunin se ka kontroll. Zemrën e ka, zemrën e ka. Ma mirë ndoshta sekret na. A, E ka, ky, e ka. ky e myti. Armikun më të madhen e ma e ka fjolla trunin. E nëse ja, nëse Shumë analize e saktë. nëse është ai gjumë trunin ç'a më bë? Pa blok, qëre, unë thash, ky e myti, me shtau të hek fjolla, shpirtin e ka të mirë. Shumë. Se shihet në gjeste, shihet nuk ka, po që kjo e myte, që ata unë s'kam qenë me ime ta, se unë shumë kallaj ja kam kuptu trunin Fjollës. Fjolla jo me dy, po me një hipotezë. Me një ngacmim. Me një ngacmim. As dy, as tri. A ke po që është, a ke po sa interesant? Edhe veç mos fal, aja gjuhët tani. Edhe a ke po sa interesant, katar ka dole nxe, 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 s'di më munal. Se nxehet e e fix. E më që... Amo, po, o rrezik, o rrezik për Fjollën këto gjeste, se kur del për shembull jashtë, gjinja tutën me hime ta shumë fellë, se thoni ka 10-15 minuta të rrezikshme. S'po kupton, kur tush mundesh me qitë për veti, se kjo... Po, të se kallaj. Pak me prek, pak me prek, dhe më thënë, kjo me njerë mund me, edhe me tra, edhe u kry. është... Po sa, sa, unë s'kam qef Fjollën me nxjerrë të mra. Pa lidhje. Pa lidhje, shka shka pika fiton ashtu, ja bre burr. Që në fund ditës ti veç përcjellin njerëzit vetë kallzojnë bre? E, sa rëzia, po lime shkurta, pasha zotën shumë, shumë, a ditë me sa ka kajt për këto. A ka kajt, shkurt? Ja, pas ka kajt. O vlla, u mërzit shumë. Qa politikani tash ata me foncat e shkurtës me dhonë këtina. Jo, a nuk ka, jo. shkurta i thash. Shkurta e ka pas do sene të mira, dhe mu s'më ka për po. E, amo qysh, qysh. Amo, nuk besoj që, unë e kallzova të shkurta në fillim, i kom pas thonë, tash, kish, si lojtar tash po foli. Dje nuk e ka meritu, fix, se nuk ka bo gjesti ma shumë se do. E do. Po flasim në me ujë. Me kabinoti, më rejt ajo me shku. Amo, shkurti e ka një problem si lojtare, e ka pas, ju imazhin negativ, e ka pas qerën e ronë pak, edhe kur të bën, dhe më thomë, lojërat fëmijëve, se kur që e ka shti Alba, ose vet aja ka thonë ide, nuk e di që shukon, ja, ja, kjo, lojra e ujit, kjo është nuk i shkon, ajo ka ish me nejt frontal, që shka nejt Fjolla, me pas qatë identitet. E, kur ta rrotëllojsh identitetin, problemi që del shumë fals në publik, mund është me dalë shumë fals. Edhe unë i kom pas thonë, po unë s'kom pas ku m'ja kriju një personazh edhe me nejt fix që aty. Se brud, që po të jap një shembull? Uh, Kishe e bën një brand, qëre, e bën një brand, do të thonë e bën një mark, e bën logon e bukur edhe logo ty që ti me menu që ka sa në qëtrajta këtu. Edhe Ashtu. A mu kur ti shmana keti kitë lira. Lira, po. Edhe, thu, what the fuck, uh, është një problem dikon. Brendi, do të thonë, imazhi jo do të me, me shku me veprat që i ki. Ku ta kish qërë në round, dush më konë një round, bro. Po, më përputh. Më përputh. Ashtu. Unë e tashti, uh, e di që më shku me qërë të round, e di që së më shkon, bro. Unë do na me shku me këta, a vëdi që? Qashtu? Fix, si qa, qa, qa ta e kam. Do, do, ti, ja, Ti ka fytyrën e humorit, a do di ta shka? qyt me lujt humorin. Të shkurta, definitiv jam me ty se s'ka pas kur far strategjie. Jo. Lutam, deri tash shok mu zeza. Po, tash dal pa mos i prek. Aja ka provu Bukur, a? plotësa. Amo mos i lyj. Jo më shpart. Amo, Se- që to... Keti i prish të bon mos e vera, veç harroni. ka më dol, premte një perfekt. Jo. Ke mu çudit. Imazhi juve, E ti kam prej me mirë. shku edhe me karakterin e juve. Do të më përputh. Qashtu. Se për ndryshe, një imazh del keq. Është normal. A, po kupton? Ajo dihet. Qëre për shembull Eli, unë sa dush me thonë, po unë duket e re edhe kur ta ka zonën e butë, ju përpusët. Për shtatet me ato që. Përshtatet. I përshtatet e Lionës, po. E, që ta e bën Elionën të fuqishme. Edhe normale ka bukurien, Po po, e re. ama a po kupton, i shkon. Tash ti kja mu çu me, me, me bërtit, Apo ve se i than, që apo unë më bërtiti dje, me qitë pi vetës tonë, me bërtit, ju prishet total figurën që ka kriju. Absurd është me menu, me, mo- e, me shtu karakter fals në karakterin e identitetit. A nuk mundet me shku. E që ato, S'ka logjik, s'ka. te publiku, ë, kur i thash që kur bësh loja me identitet, humb shumë pikë. Duhet me pas kujdes. E te Klodi, kur unë e ju thësha, se që kjo sen, kam i dalë kada kadale se identitetin nuk e ka kështu. Është këtë tjetër person. Po e ka pa, e ka para Ama Itali. vjen dita, e autor dita, E që ka. bjen. Klodi edhe ky apo nëse i rrim bashk? Ha? Nëse rrim Ta bashk. tash, a di shka? Jo, Londrimi e ka që të identitet. Londrimi edhe jashtë është kështu. Shihet. Amo Londrimi, Londrimi e ka kuptu, po tash ti vjen keq. Se me qef, mo ti shdosh tash ti piklodit. A, total. Po tash i vjen pak i keq se thot një muj e gjys kam kalu mirë me ta, e, e ka një farë emocioni, që aty se e përmena djem prime, thash, këto rriziki ma i madh që ose na hina emocion në me veti. Emo, emocion me mas, po. Me, me, me mas. Amo, ma mirë është në respekti sa emocioni. Shife, respekti o ndërtu në bazë të emocionit. Edhe shkon paralelisht me emocionin. Se ti nëse nuk ke një farë ndjeshmërie, Po, po, një po. personi ti s'mundesh me pas edhe respekt, po me mas. Me madha, po, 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 blo, po. Me mas. Unë jam ma shumë, unë Jo jam, emocion ashtu mund unë ma shumë shumë jam të paske. respekt sa mu kon i lidht emocionalisht me lojtar. Unë, si mendimi jam. Normal. Shtëpia është e pastër ala. Shumë. Jo, jo, Bravo që. mirë është. Po s'drit dynjaja. E këta janë lidhë shumë me emocione, e tash zora kanë mu, mu hek pi kësaj loje të emocionit.